Meshe, i cili hec, Binemim. Meshe është prej fjales meshi, hecje. Meshe është me hec. është me hec. Pse hec ke? Edhe ka ardhën në formën, në zotë e superlativit, që është që të regonë shumë, meshe. Sërse meshe, jemshi, meshe është dhe më dhënë ka hec. Jemshi është duke hec. Ama kur thutë meshe, dhe nësë ndalët të hec. Këtë ka kuptimin fjala meshe. Por shqip, vetëm kështu për këthet. Së ndalët të hec, binemim, duke bo nemime. Qka është nemime? Nemime është mi bardë fjallët prej të njënët e tjetëri. Ki hecmet madhe, jo pëse i ka marë madhe mi po njerëzit, jo se shkon mi bo zjarët ata për hirtë Allahot a zëgjel. Por shkon me ngu që ka thot ki, për mi tregu këti tjetëri që ka thonaj. Me qëllim që këta dy mi bo, armiq me zvete, mi idhnu me zvete. Që me vaprish raportet dhe më abetin, këti i thënë, hemmazim me shaim binemim. Osh njeri i cili përkesh njerëzit dhe përzit me të madhe me njerëzit, thot edhe çka i bardh fjalët prej të njonit e tjetëri. Prej të njonit e tjetëri i bardh fjalët vetëm për ata do të thot, për ata me ju bo do të thot fitne atyve mes vete. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëtë prej ditëve kaloi rreth dy voreve. Kaloi rreth dy voreve. Dhe i tha njonit prej sahabëve, sa shko, këtë ma një gjethë të njëmë edhe bema këto. Ja ku të gjethën mori për nga meri dhe sëllëm, atë drunin, atë degën e hull, e thejnë dy pjesë e vëndoj, njënën pjesë të njën i varë, tjetërën pjesë e vëndoj të tjetëri varë. Tha për nga meri dhe sëllëm, innehum le ju azzebani fi kuburihim, wa la ju azzebani fi kebiretin. Thotë, këta dy thot bo në azab në vorët e vete, në vorë duke qenë, thot qëtash. A nuk janë të bo, thot azab, se kanë bo në dunjë gjëna shumë të mathë. Thot emma ahaduhma, fe kene la jestetiru min beulihi. Thot kërse sa i takon të parit, thot ka qenë nga njerëzit kër e ka kry nevojnë e vogël, nuk është mbrojt, nuk është rujt. Si ka interesua stërpiket, a nuk stërpiket. Si ka interesua fliqet, apo nuk fliqet. Dhe thot bota zopë më vërë, pikat e nevojës, po vallaj pikat e nevojës. Kështu garanton, kështu thot për nga mejë zasënëm, se i përjetojnë azabin e vorit ata njerës që nuk runë, kur kryin nevojën e vogër. Thot kur si thot i diti, dhe nuk është përjën të unë ati, thot i diti, hec ke me njerëzve duke shtin fitne mes ata, mes atinve. Për ti përqa ato me zvete, i bajke lafët të një një tjetëri. Unë përmenda, Omeri radhiyallahu anhu, kur e pranon islamin, i ban dy gjeste. Gjestin e parë, shkon i tregon në Buxhelit se u ka bëu musliman. I tregon në Buxhelit se u ka bëu musliman, kryetarit të Mekës, i thot pisa të adiso në musliman janë. Gjestin e dytë që e ban, shkon i tregon, e përmenda gjumon emrin, ku shedin? Në personit dytë, ata që janë konë gjumon njësa vekë. Si do qoftë e gjeni, ha? Jo, Omeri ato i kalzon njënit për jo muslimanve. I kalzon se ka pranu i stomi shoku se ka qenë nga njerëzit qka që kanë ditë mi shpërnda lajmet. A keni pa dikujt. Ti e kalzon një laf që këtu, kur dërshti mas 10 minutave në fund të pazarit, kam rinja bera gjë në fund të pazarit. Do bëdo një interpol, këtë lajmet dhe mi kalzon. Se në majë, ja dhe frimën me majtë lafi, së mundët. E thot për nga mërë, se ki tjetëri, thot, ka shku, ka ngu lafët të njoni, edhe ka qua ti tjetërit. Thot, për qatë bëhet azab duke qenë në varë, Allah unë arrujtë nga kjo. Por besimtarët du të ketë qëndrim të prejmë dhe këtymve njerëzve. Si që kam pas tradit sahabët, radiallahu anhu, sahabët kam pas zakon, që kur të vjen dikush, të kalzon, se dikush ka folë për ata. Shembull ka ardhën te Hasani dhe i ka thonën, o Hasan, Hiseni ka thonë për ti se kështu e kështu e kështu jeti. Ki su ka idhnu me Husenin, po i ka thonë këti fitnëgjie, se ki fitnëgjie është. Thotë shejtoni, a nuk pat poshtar tjetër përveç teje? As pat kanë me qu tjetër përveç teje? Ti e posteri shejtonit.
Ti e posjeri shejtonit, i bardh, do thot llafet, mesazhet e shejtonit për me bë fitnë dhe përçarje në mesin, mesin e njerëzve. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një ditë prej ditëve doli dhe tha, ju tha sahabëve, ela ukhbirukum bi khiyarin nas, sa dini me ju kallëzu për njerëzit më të dallum dhe më të mirë. Thanë sahabët, bela ja Rasulullah, si ja. Sa dini me ju kallëzu cilët njerëz janë më të mirë të Allahu dhe të njerëzit. Thanë sahabët, po ja Rasulullah, si zdena me në kallëzu. Sa njerëzit më të mirë të Allahu edhe të njerëzit janë ata të cilët kur t'i shohish ta përkujtojnë për mendjen e Allahut. Çkon mendje feja. Çkon mendje mu njerë me thonë subhanallah, estagfirullah. Sa dënimi ju ka dzu njerëzit më të këqij cilët janë? Sa njerëzit më të këqij cilët janë? Pyte vetën ti a jenë kategorinë e pa. Me ti kur ullet dikush, aja përkujton t'i ahiretin, aja përkujton Allahun Azza wa Jall, dhe ati a i shkon mendje a i që pa i thonë ti. Pyte vetën, ti a jenë njeri i cili e faktor, i cili ndryshon njerëzit për ka i mira, dhe va kujton Allahun Azza wa Jall, va përkujton gjennetin, va përkujton ahiretin, va përkujton, va përkujton përmendin Allahun subhanahu wa taala, apo je nga njerëzit e kategorisë ditë, si thot pejgamberi sa selam, thot al-mashauna bin-namima al-mufsiduna bayna al-ahibba. Thot njerëzit më të këqijan, ata të cilët hecin me të madhe dhe bëjnë nëmime, përçarën mesin e njerëzve dhe i përçarën dashamirët me zvete. Sa e sa dashamirën s'folë me zvete për një fitne që e ka bu një fitne gjë. Sa e sa jaroni dhe dosti janë prish, shko ku i fitne gjive, vlazni. Shko ku i hilegjive, shko ku i shpion lëkëve të ndryshme. Sa e sa njeri dhe miku, dashamiri, jaroni, me vite së bashku, ka hyrë mesin e tymve një i tret, i cili ka qenë fit në gjithë dhe me zemër të prisht, dhe i ka përqa dhe prisht mesin e tymve. Dhe që është fatkecia maj madhe, këtu se ndë njëherë kjo të bëhet nejmën të dini dhe nejmën të fejsë, i adhëm billa. Për hyrë të Allahot të të komorë me të këshilu, sa i ka thonë për ti kështu e kështu. Kështu në shejtani që shëmëson, për hirtë Allahot ka marrë me të këshilu, po mirë, qka këshila? Këshila është selami shejtanit. Sa i për ti ka thonë kështu e kështu e kështu. Për qëfar këshilë dhe me kjo? Qëfar nasiatit, qëfar hërë për hirtë zotit? Kjo është për hirtë shejtanit. Ti e shërbetori shejtanit kur banë kështu. Kur bartë lafët e njerëzve në mesin e njerëzve. Kur e din dhe je bindur se kjo ka mi prish ata me zvete. Të gjeste të rrezikshme dhe të hatashme, të cilët gjeste meritojnë dënimin e Allahut edhe duke qenë në jetën e varrit, në jetën e berzahit. Allahu na ruaj nga nëmimja dhe nga gibeti dhe nga bartja e llafeve.